Hungari ça pa tjetër, Slovakia dhe kush pa fi. Jo, kjo varet nga epilogu që do ta ketë lufta në Ukrainë. Varet edhe prej dialogut Kosovë Serbia. Jo, është dialogu do të kalojë edhe atë pjesë, të dialogut të tjerë. Jo, varet po them në kuptimin e epilogut. Nëse do të thotë nëse Rusia po mall kushtimisht e fiton këtë luftë. Natyrisht që do të përbëjë një alarm të madh për Evropën, edhe për NATO-n. Dhe kretë ato skemat, kretë ato strategjit, kretë ato metodat, metodologjit e kaluara për integrimin e vendeve të caktuara në kuadrët NATO-s do të binë, do të shëmbën. Pra e në rëthonat po, kryonë rëthonat të reja, të cilat kërkojnë strategjit të reja, taktikat të reja, mënyra të reja të integrimit të vendeve të cilat nuk janë aktualisht në... Ta s'pe integrojnë Ukrajinë në NATO, të konë luftë e përna integrojnë e... Ukrajinë janë dy situatat të ndryshme. Po veqë është shtetë, pranohet për krejtë shteteve të NATO-s, e ka shumë malet me... Po veqë e ka Rusinë këshi. Po, mirë po... E ka Rusinë. Edhe në këtë luftë ka hi, pak a shumë edhe nëzitun për këtyre vendeve të NATO-s. Nese do të kemi një situatë tjetër, kur Rusia do të dalë nga Ukrajina e turpruar, do të humbë luftën, imazhi i saj si superfuqi, si fuqi e madhe do të dëmtohet shumë. Atëherë kam frikë se përsëri do të futemi në çato zhvarritje të kronike të këtyre proceseve integruese. Dhe basi do të shkalojnë vite e vite edhe ne nuk do të arrijmë këtij qëllimi. Qoftë me pjesë e Bashkimit Evropian, qoftë NATO-s e kështu me radhë. Kështu që shikoni, kur ka filluar konflikti në Ukrajinë, të gjithë në një farë mënyrë kanë pritur se Ballkani do të trazohet. Të gjithë kemi menduar se në Ballkan do të ndodhë diçka, do një trazire e madhe. Por ajo që ka përshuar më është se ka një qetësi të çuditshme. As në Bosnjë, as në Malzi, as në Kosovë, ku ne kemi menduar se ekzistojnë zonat e rrezikshme, nuk ka asnjë zhvillim, nuk ka asnjë tendencë që ka me pas në do një trazir, në një shpërthim eventual të në një konflikt. Mendoj se këtë do të mund të shpjegojmë me faktorin e pritjes, do të gjitha partë janë duke pritë se që ka bëndu atje. Do të qetësia në Evropë, qetësia në rajonet e krizat tjera, është se rezultat se të gjitha janë duke pritë që ka bëndu. Nëse fitën Rusia, unë mendoj se faktorët ekstremist, nacionalistë sërbi, kanë me Qukri, edhe në Bosnje, edhe në Malzi, edhe në Kosovë, nëse fitën Rusia, nëse fitën luftën, po flasë në terma klasik, nëse fitën këtë luftë, nëse nuk e fitën, unë mendoj që serbët kanë me tentu me urështu me fitusin, të thotë me ndru, qëndrim, me modifiku qëndrimin, me uafru me Evropën, me uafru me Amerikën, dhe naturisht në atë situatë neve na komplikohet puna. Kështu që, onë kam frikë se ne, gjatë krejtë kësaj, këti zhvillimi nuk jem duke bërë asgjë, du të përbojmë deklarata patriotike, përbojmë, po nuk jemi duke mendu diçka realisht, se si duhet me reagu në këto situata. Cili do tjetë pozicioni Kosovës pas përfundimit të luftë, kësaj luftë.